bëm gati, t'ikim për 2 ditëlindje sot. Go, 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 go! Woo! Çfarë gjumi që kam. Njerën keni marrë mësysh se më ka dalë një puqër mu këtu, që kur nuk po vendos make-up, dje kam vënë në fakt se i kisha ngacmuar dhe kisha shumë keq, po vetëm hidratant dhe krem dielli. Edhe akne e mia të dashura. Anyway, po pi kafen tani se kam pushimin edhe s'kam filmuar as qa gjatë javës, se dia do e pëjdot. Pizë kam zgjedhur për sot, nuk është se më pëlqen, po hajtë, no. Kjo është dreka për sot të shkolla, të puna, edhe është një fet pizë me ca patate, pak perime të zjera dhe kam marrë ekstra misër ullinj, këto ullinj të zi janë shumë të mirë, kastravec, karot edhe kos. Shikoni që më ka ardhur më në fund. Është kjo pist për ecje vrap, po e themi, nga këto që mbahen në shtëpi. Edhe ka manualin e përdorimit normalisht. Edhe do ta provoj tani, nuk ka nga ajo që mbahet, po gjithsesi unë thosht se do bëj vrap te kjo, më shumë për ecje e dua. Vrap më vonë kur të humbim dhe ka këto vajrat, telekomandën, edhe ja ku e provojmë. Nuk bën shumë zhurmë, edhe super, domethënë. Të paktën për ditët që nuk plotsoj hapat, që mbase qëndroj në shtëpi ose kështu, është fantastike. Mirë mëngjes nga një ditë e premte. Roeli është quar në 5:20. Mirë që kam fjetur herët, s'kam bërë as tërvitja në brëms, isha shumë e lodhur, sa bërë darkë drejt me vete të gjitha, se sot do e marrë me vete nga që ka fish fingers edhe që janë fish fingers dhe patate, kështu që do marrë me vete. Ju kam bërë gati rrobat për në pishin, ja kam futur të çantave, të çanta ime kam vënë peshqirin, një peshqir do ju marrë, të fshihen të dy bashkë. Edhe si do rezistoj deri në darkë. Do rezistoj. Do jetë shumë vapë sot, edhe shpresoj që të kënaqemi. Edhe ta kalojmë mirë. Pse e zgjuar kaq herët oral? Na thuaj pak se po më lotojnë syt për gjumë. Pse e zgjuar kaq herët? Nga qefi që do shkojnë të pishina, u zgjua, tha, a është e premte sot? I thash, po moj mami, po flisë është natë akoma. Sa pash në ëndër si kur do shkojmë të pishina. Edhe pastaj se zuri më gjumi, lexoj libër motrës. Kur do ti? Kur do, kjo është çon fantastik, kur do. Ola vas, na trego pak ndonjë gjë Alina, me që kemi një 2 minuta kohë. Ty të zgjoj Roeli sot apo zgjove vetë? Të zgjoj Roeli? Po. Po syzet kështu do i mbash në shkollë? Jo. Po si do i mbash? Ke çanta. Alina ka mësuar i lidh flokët vetë. Shikoni si i lidh flokët Alina. O dashuri. Did you say thank you? U bëm gati, t'ikim për 2 ditëlindje sot. Roel çantën tënde do e mbash vetëm, Alina ma jep mua atë. Duhet ndalem të marrim një çantë për dhuratë.
best, të lutem. Daddy's the best. Daddy's Yeah, I know. Tani ne po shkojmë të shikojmë për një dhuratë tjetër për atë çunin, se bën 5 vjeç ai, edhe dhurata që kam marrë është shumë e bukur, është kështu për magnet si që ja tregova, po është për 8 vjeç. Kështu që do shumë mos gjej një tjetër dhe t'ja për Elit atë të lozin ndërkohë që do presi aty se ndryshuam ne tani, morëm këtë vezën si dinozaur, edhe jemi fut në një rrugë, private park. kështu, rrugic, jo rrugë, se nga dyqani ku ishim e dia që është afër, po nuk t'jep të merri autobus, është 10 minuta për të ecur. Edhe më mirë se kështu në përpem është hije. Go, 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 go! Woo! We got you! Should we see? Wow! Po shkëm marim lule për Father's Day. Qa mami? Qfar do? You should do buy flowers. Sëra mamit ti. Shpirti mamit. Do t'i blej një ditë që t'jenë surprizë. Shumë të bukra këto t'i marim, janë lule dielli. T'i marim këto për babin. Stay in the sun. Jo. E di që farat e lule dielli që ham ne, mbaj pak lulen? Mbaj drejt, farat e lule diellit kur rritet kjo lulja hapet dhe brenda ka fara. Ato që hajmë ne. Hajde. Tulips. Those are tulips, I know. Because we talked about tulips at school. Një ditë tjetër do të marrim mami ty lule, po t'jetë surprizë. For my birthday. Like the carrots and the mom with the pen. Ngjitu edhe një herë siç u ngjite. Ngjitu edhe një herë. Sot ka hot dog, kam vënë pak ketchup se nuk i vendosin gjë nga fëmijët, patate, edhe perime këtë zjera, ndërsa misrin, kastravec dhe udhinj i kam marrë nga tavolina që mund të marrësh kur nuk ha këto gjërat e tjera, edhe kos. Kishte edhe ëmbëlsirë dhe fruta, po zgjodha kos se kemi torta sot. Ka dikush ditëlindjen. Ka mami një gocë punëtore që është zgjuar herët o sot. Edhe kur zgjohet, kjo është ka që ëmbël, ka që u zgjova unë, thash po bëj një kafe sot ta pime që të po flenë që pa që u zgjova, dhe me thënë, s'ka zënë gjumi qënë pes, ka qënë të merë si shumë vapë në vram, edhe s'kam bërë atë gjithë natën, nuk e di, shumë vapë. Do jetë akoma më vapë, po hajtë me thash po zgjen bëj një kafe turke se ka kohë që nuk pi kështu tamam. Po zgjua kuroshja mamit edhe po qëron vezët tani. Nuk i ha vezët, thjesht i qëron. I qenë me në qëron. Edhe unë të bëj kafen tani, edhe nuk ju kemi filmuar gjithë javën se kemi qenë në pishin të parku, dhe me thënë që kemi afër shkollës, ta ajo që ka pishinën e vogël. Kemi mbaroj dhe me thënë 3:30, pardje kemi ikë në 6 nga parku. Dje kemi ikë nga ora 5:10.
edhe plus trafiku të vish në shtëpi edhe jemi qenë kështu duket me thënë, plus që s'kam fjetën nga fapa, po mirë. Edhe njëherë kam vendosur që mos t'ju tregoj më kur filloj të dobësohem lere këtë të cepi. Kur filloj të dobësohem me bëj stërvitje se më duket se më merr një mësysh. Isha shumë mirë, domethënë kam bërë stërvitje vetëm të hënën, sot është e njëjta. Kam ardhur vonë në shtëpi dhe shumë e lodhur. Nëse hapat I kam bërë çdo ditë. Edhe përveç ditëlindjeve, ti dëshë me të me mamin, o të shujo ime ti. Edhe më kapi këmba dje, si të kërcetamari, ku ti qënë si quhet, këtu të kyçi këmbës. Okej. E pash no, se nuk bëj të stërvitje, s'dua ta bëj më keq se jam dhe qitite në këmbë. Po nuk të tregoj më kur kam rezultat. Bëj shaka, se s'ka të bëj pumba, se kishim sports day tje të shkolla edhe hajde ja raponin në kështu shëndet. Urit ose ma ime ti, o dëshurio ime ti. O dëshuria ime ti. Kjo është I vetmi finxhan I bardhë që më kanë ngelur. Kështu nga këto që kam unë qef, që është I trash porcelan. Nuk ju kam treguar, ja kam treguar këtë termosin tim të ri të kafes, shkruan book lover, po ju shikoni mbrapsh. Shikoni sa I vockël është. Nuk ka kapak, domethënë që mbyllet, ka vetëm këtë, por është okej, se unë gjithsesi në dorë mbaj termosin e kafes dhe që kemi një ide. Shikoni sa është ky tjetri, sa I madh. Shikoni ky. Edhe ky më ka shpëtuar përveç tani që bëhet vap. Mommy, why couldn't you get the bigger one today? Ta mendoj se mbase mund të bëj kafe të ftohtë. Kam gjetur edhe ca qese që vendoset akulli. Ta në kështu në forma kub akulli, dhe tregoj tani. Që mund ta marrë domethënë në vetet e tona. Ta bëj kafen të ftohtë. Shikoni. Qesit që vlo mami tje? Wait, can I? It's reading! Tamam, kuba akulli. Super, vjen pako edhe qese si qeset në mbeturinave. Thjesht kjo është për akull, edhe është super se e merr e heq njërin, aq sa do. Edhe vendos aty, është një ide e mirë. Po e lehe pak të akullin se ka shkrihet që nuk pas pastaj. Edhe kështu. Mos e hiq atë, se hajt ajo më. Let me. Oh my god. Të mira që shit. I bëra që ti marrë me vete, po I provon Alina një herë. I bëra, domethënë I bleva, po. Bëra pak sallat jeshile, domate, fara lule dielli, një vezë të zier, pak rush, pak qershi, edhe kam kafen këtu, edhe kam bërë thjerza që ju thash. Shumë kam, po hajt më, dhe I marrë me vete. Me që kisha gatuar thjerza, më jep mamit. Okej, lëre tani. Po I marrë me vete drekën sot. Nuk e imagjinoni çfarë vape është. Do jetë shumë vap. Edhe kam veshur sot në fund. Shpresoj të jetë pak më freskët, po hajtë ta shikojmë. Jemi gati të ikim, të dalim në vap. Sa të bukura që janë këto lulet e diellit, nuk e di, I adhuroj. Janë super cute.
Hajde. Come on, mom, tani. This is my first episode. I need a credit card. Hello. O knaqet e pishina, Aurel. Pak? Tash se the pak. I need a credit card. I need a sot. credit Ma card. keni për kamerën më shull, që si dukesh. I need a credit card. I need a credit O card. knaqet ti me. Ule lagur. I need a credit card. Knaqe. I need a credit card. Nesër s'do shkojmë pra. Po. Jo se jam shumë e lodhur. I need a credit card. Jo. O, ta dini sa më dekin këmbët, o kalamiqa. Edhe jam erdhi autobusi, u poqa në diell, është ora 5:30. Tani do ikim. Oh, my love is bubbling up. O, Alina, pse se le mamin me t'i lidh flokët? Kam mësuar t'i lidhi vetë flokët Alina edhe I lidh vetë edhe në shkollë. E që thoni ju ka bërë një vap këto ditë. Ha, qëfar? Ta shikojmë si do silleni. Edhe ka bërë një vap e tmerrshme. Hello. Hello. Nuk e di do me thënë. Diqëm. Edhe ishim të pishina dje. Wow, nuk e di. Shumë vap. Aj se na doli gjatë nga hundët. Alinës të shkolla, mua rrugës për në shtëpi. Besoj nga vapa do me thënë se ishte tmerr. Do jetë edhe sot. Tani është kaq freskët dhe kaq mirë, po nuk do shkojmë të pishina sot sepse nuk ka pjesë të trupit që nuk më them. Jam lodhur shumë edhe mbas e shkojmë nesër që është e shtunë, nuk e di. Ha, mam. Why never since I was born never nuk ka dal gjaka. Edhe kështu. Edhe këtu kur është 33 gradë për shembull ndihet si të jetë 43 në Shqipëri për shembull. Ose në Greqi është dielli shumë I nxehtë. Edhe I kam kapur flokët kështu mbrapa pisht fare, kapele se s'nuk. Edhe mu bën këtu te krahët, te pjesa e brendshme e brylit, isha bërë dje gjithë puçra të vogla të kuqe. Kështu pa pritur, domethënë pas dite, po nga që një sekond Alina, nga që I mbaj krahët kështu shumicën e kohës, të vendos të shkolla. Nga djersa më duket se u acarua. Sot janë më mirë, nuk I kam vendosur asnjë krem, po shpresoj që stop. Kaloj makina, shpresoj që të bëhen akoma më mirë. Ose të paktën mos të bëhen më keq sot. Edhe sot pasi të mbarojmë shkollën, thash bëj pak shopping te supermarketi. Freskët, edhe të ulemi aty te Starbucks, mund të pim të një pije. Po te pishina sot nuk shkoj se nuk e di. Jam super e lodhur nga gjithë java edhe gjithë ditët. Ke imagjinoni çfarë vape është. Harova akullin. Kafen. Po dhe pit ngrohtë se s'kam pirë fare. Më derdh njëra në autobus, kështu që dhe pi kështu. 10.000 hapa, ha? Yeah, I found a big one. No, prit. No, we need this one to stick. Këti, po pret për mango, dragon fruit, frozen, dum. Mom, is it the first time? Can you open this for me? Yeah, I can open that for you. Wait, can I? Po pra do hash edhe ti tani. Thash se do flinin sot, që është e shtunë, por jo. Një super diell, siç ka qenë këtë ditë. E ka thënë që do jetë shumë ngrohtë edhe sot.
Edhe kur është që tani që ka shkuar ora 8 akoma, imagjinoni më vonë. Edhe po han cornflakesa, çapaqullat, e thash ta ha dhe unë. Ka një shekull që s'kam kërë cornflakesa. Donim të takonim kushërirën me fëmijët, po kishte punë, kështu që nuk do e takojmë sot. Edhe nuk besoj që të shkoj atje te pishina, se jam shumë e lodhur. Dua vetëm që të pushojmë. Ose mund të shkojmë te ndonjë tjetër që është më afër, po duhet të bledhet ca gjërat që më duhen, kështu që të shikojmë çfarë do bëjmë. Ta një herë e bëj kafe. Wait, let me... Why does it not work? Hot and fresh in 25 minutes on average. Piktura e Roelit. Piktura jo, po çaj themi kësaj, ka bërë me gjethet e lule diellit që po thahet, po vishket.